është mirë që këtë të pasqarosh, të më thuash se ti e ke këtë dhe atë. Ti ma shet gjësendin, por përshkruje se e ka këtë mangësi, e ka këtë dëpsi, e ka këtë të metë, po ma shet telefonin, por nëse është e rregullt që ti të japësh edhe adapterin me të, ma shet veturën, por është e njohshme që ti kam edhe gomat e dimrit me vete, më trego kur nuk i ke. Më trego kur ma shet aparatin e anvisnis dhe nuk e ke transportin të garantuar. Më trego kur sigurimi, garancioni, funksionon, por mos me thuaj 5 vite, atë me poshtë me shkronja tepër të imta, me thuash 2 vite nëse i paguan edhe 3 të tjera i ke shtesë. Nëse i paguan, jo, këtë 500 e madhë që ke vendos, unë jam mashtru dhe kam mendu që 5 vite kam garancion. Ose ti do të me thuash 5 vite e ki punën e dorës, por mjetin, respektivisht pjesën duhet ta paguash, vetëm në 2 vitet e para është edhe kjo dhe. Pse i bëni këto mashtrime të natyra që njerëzit të lajtiten kaq lehtë?